Ju ka kaluar ndonjëherë nëpër mendje që qytetarët shqiptarë nuk duan thjesht juve para drejtësisë, duan para, Taulant, mos ik, duan para, Taulant. Zoti Shehaj, ju lutem, Paratë e inceneratorit, Taulant, kur do t'i ktheni? Mos u merrni me kolegët. Paratë e tunelit Llogarasë kur do t'i ktheni? Aeroportit të Vlorës kur do t'i ktheni? Duhet t'i ktheni paratë qytetarëve, Taulant, se një ditë do jepni llogari. Lërini këto. Po nuk mund të hyhet në Europë kur mbrohet dikush që SPAK-u thotë që duhet të jetë në arrest. Në këtë projekt rezolutë mungon një emër. Keni bërë një projekt rezolutë për Europën, për të treguar se sa e doni Europën. Këtu mungon emri i Belinda Ballukut. Se Belinda Balluku është problemi kryesor. Pse ne nuk jemi në Bashkimin Europian edhe pse e zgjasim procesin e integrimit europian. Të imagjinoni, keni parë ju që një vend i Bashkimit Europian jo të mbrojë zëvendëskryeministren e cila duhet të arrestohet sipas SPAK-ut. Po keni parë e